ka një gjë për të cilën si asnjëherë i përgatitur në jetë. Binjakët. Lindën bashkë, i mbajnë duart bashkë sikur të jenë një. Afërsia e binjakëve është e pazëvendësueshme. Si është të kesh gjithmonë dikë pranë vetes dhe t'i ndani të gjitha me njëri tjetrin? Kjo lidhje është shumë e fortë, më thonë. Po. Është tepër e fortë. Do të kanë ndodhur konflikt rrugë vetëm veti, tu mendoj që kam afër alas, kemi çik krit kuën bash. Gjithmonë njëri është pak më taksirat li, më thon në far formë që i ndodhen. Unë jam çaj. I kemi pas ato bankat e vogla, na ulke babi njonën këtu. Njonës një rast, njonës një rast. Njonës një rast, njonës një rast, që më shku paralel mos me njona këto pendimon më shumë. Të hënë në ndrimin e natës, rrëfime interesante të binjakëve. Ndiqeni prej orës 22 në Klan Kosova.